po. Të cilët me siguri ti kontakton vazhdimisht sot janë mënyra të nga më të ndryshmet me të cilët mund të kontaktosh, po janë dy prej tyre që sot miqi ke takuar në periudha të ndryshme të jetës, që ke pasur bashkëpunime ndoshta të ndryshme, të cilët sot na sjellin nga një mesazh për ty. Unë do t'i zbuloj, po do t'i përshëndes sigurisht më pas, sepse dua të kenë surprizë. Na thon diçka speciale për ty. Le të ndjekim mesazhin e parë surprizë. Mirëdita Rudina e dashur, mirëdita Olta, Oltush Gigi im. Më kërkuan të më dy fjalë për ty, po mendoj, dy fjalë për Olta, nuk për Olta më po fillova sot marrë nesër. Shpirti im. Dëgjo, përveç se je bukur drite, hënë e yllë, çfarë të duash ti, bjondja ime e preferuar, ajo që vlen për mendet, në fakt, është që në fakt, unë jam me fatë si jute ata njerës të ta njojnë këtë pjesë, mbrapa se fasadës tënde moks skopçarse etj etj ti ke një thelb të adhurueshëm, ke një shpirt shumë ndjeshëm i artiste brenda dhe ke shumë për të dhënë, ke shumë dashuri, ke shumë dëmshuri për njerëzit. Domethënë, je e vështirë që ti të dush, por në momentin që ta prek zemrën, ti t'i jep botën. Edhe unë jam me fat që hyte njerëzit që kam ndar me ty zemër. Të du fort, të du shumë, edhe të uroj që ti jesh mama më e lumtur në botë, si jesh gruaja më e realizuar, më e përmbushur, të bësh atë që don jetë, të merresh me gjërat që të pëlqejnë, se je artiste, e di ti. Edhe Zotit ta bëj rrugën drejt në çdo hap që hedh shpirt. Të du fort. Uroj që ta kesh jetën ashtu siç e ke zemrën. Të puth shumë. Elia. A? Po emocionove u për lote? Po, me ti po i mbaj se nuk dua. Ishte mesazh shumë i bukur nga Elia Zaria Zogu, princesha jon, vërtet. Një aktor e talentuar dhe Elia dhe një vajzë shumë e mençur apo jo. Elia ne kam. Më pëlqen shumë Elia. Elia zë një vend shumë të veçantë në zemrën time. Mm-hmm. Kemi shumë vite që jemi, kemi kaluar shumë gjëra të ndryshme, këndvështrime të ndryshme në jetë, kemi punuar bashk, kemi ngrënë, kemi ndarë tavolina bashk, kemi pirë një gotë bashk, kemi pirë çaj, kemi ndënjur, kemi bërë biseda, kemi ndarë mendime. Dhe me thënë është një periudhë e gjatë që unë Elian e kam në mënyrë konstante, mikesh, dhe realisht jemi shumë të lidhura. Elia është një nga mikeshat e para, le të themi, që di ardhjen time këtu, sepse kemi lënë time një darkë pasi unë të shoh shfaqjen e Elias që tani është në teatr. Tre dimra. Është nuk e kam parë. Është fantastike, shumë e bukur. Po, e ka Elia në dorë se kur do shkoj ta shoh. Domethënë ka thënë ti vetëm i gati sepse do e di un kur do vish ta shohsh dhe nuk e kam takuar se kemi lënë që pas shfaqjes do darkojmë bashkë dhe do flasim deri në mëngjes. Kështu që kam përshtypjen që do jetë një ditë e diel, që të hënon mos shket shfaqje që ne ta gëdhim duke folur dhe duke pirë një gotë bashkë. Kam marr shumë malli, Elia, kam marr shumë malli. Do ta shihoni pafund.